Okej, okay, Erblina, shpejt e shpejt pari shikimi. Sa do më mbasi Hollanda? Nuk më vetë, po I fitore 2-0, besoj. 2-0, Ili? Po, edhe unë shumë ndoj. Bledi? 1-1. 1-1. Erjon? 2-0 për Hollanda. 1-0 për Hollanda. A, mama. Për e parë me dhe lijemi sinkron. Rao ndodhë, por ndodhë. Okej, okay, shpresoj që të dalje se nëse del rezultati e diveti.